Rezultati i zjedheve parlamentare do të shpalet në orën 8 të mëngjesit të 26 prilit. Kështu vendosë unanimisht me 5 vota pro në mbledhje në Komisionit Regulator, i cili u li fashën orare se kur duhet të publikohet fituesi i zjedheve. Këti vendimi duhet të binden të gjitha këzazët në të gjithë vendin. Ky përpozime erdi filimisht nga antari Arnes Qela, por u mbështet edhe nga kryetaria Iliriana Nano. Si pas kësaj të fundit, kjo fash orare do i vinte në ndim këzazëve që të menagjojnë më mirë punën e tyre. Pas dorëzimit nga KQV, pra në KZAZ-ve të pajisjeve dhe materialeve për kace, KZAZ mbyll ambjentet ku do të kryet nëmërimi. Rezultati do të shpallet të nesërmen e ditës të votimit, pra në orën 8, thuet në vendim. Në zjedet e galuara, KZAZ ka patur afat dheri në orën 24 të ditës të nesërmen të votimit për të nxjerë rezultatet.